Ua qa shpela nona. Thonë që ka dalë Wardeni. Ra shumë fund fare ato. Holy shit. Ku shvojt e tjere? O vjas brizën e brizën e rrëth. Opëta. Ok, nisë tjere, nisë tjere. Uuu, për të atyme që vidi të këvide re. Ok, sot tjena rikëthy për sërime. Minecraft. Dy episodet e para, ka njësër super, super shumë. Si që keni pa, që ashtu bëk shumë rëplek? Video në Minecraft. Ka nëmarë shumë viewsa, njona 400.000, njona 300.000. Që se kjo episod e së super shumë? Atere, boni gati sepse do vide episodi 4. Ndryshoj versioni, na iku loja për lesh, hapëm server tjetër dhe rikryuam shpin. Ok, këtu janë disa pjesë ku kemi qenë duke ndërtuar shpin tonë, që e kena ndërtu me shumë dashuri dhe me shumë përkushtim si që shifni. Kështu që gur bëhet kalaja apo s'ka lidhje. Nëse u lodha me Ernata, gjetëm dhe këtë zombin që i kishte i plopës. Tash ajo është triga mrapa aty raft pika. Ky është versioni 1.18 i Minecraftit, pra çfarë është? Sa like për episodin tjetër, Quna? 10.000 plakë. 10.000? Po, e keni ngju shumë mirë. Sa të vim 10.000 like e nxjerr episodin tjetër. Quna e goca, po ju them që me 22 mars, pra muajin tjetër, kanali bëhet 2 vjeç, pra kanali ka 2 vjetorin. Do isha shumë i lumtur që të venim 100.000 subscribers brenda 2 vjetorit. Ju lutem shpërtheni butonin subscribe, nëse jeni trim, bëni subscribe se është falas. Prit tjetër vlerë Qunave, si ka dalë shtëpia? Ka dalë super shtëpia. Kam dhek gjëun që si kam mjetet me veta, çka ka ndodhur? Ato pikon kur bje shia për është... Ke hekur se nuk e ti nga më ka shku mjetët dhe vëzën. Ka mund hekur plak. A ke që mirë? Qa është kjo? Ora njës, shive pa, kjo është qesti jo të plak. Kjo që s'ka si gjë brenda, ka budalishe. Nëse vistën? O kles, po pëse si ke prinsh të mërbur kur kem bledhur qethet? Po se... O plak! Ku kanë vejt dirat mërë? Po rejni tja kishim lan që ta mbyllë të burë. O për në vrasin mërë plak, pëse do lirini? O kles, për në bëjnë sabotaj. Sultjaje! Prisi që duhet bëja, gjethe? Ha? Që të bëjnë? O tëj! O, mbrau këtë qerri! O kles, mbrau qerri për zotin. O, dy qerra. Kles, të vrite! O kles, të mërë tërë të mërë, apo mërë burë. E palosin klesin. O kështë palos klesin mërë, se unë kam lëpate me veti. Kështë dishë? Ska me një luti. E vra një rejnin. Po jara së ma vrisni rejnin ju. Nuk ma vrisni do të vlajnë. Ishe pikex. As ku shërinin. Ajko. Legenat vëgjin. Apo i vra dhe veti. Vra pikex druri shpet. Hekurat. Hekurat. Kujlat. Hekurat vjetras. Apo shtjet e ke. Hekurat vjetras. Apo shtjet e ke. Ajde se i ka mona plak. Ajde dën. Ajde dën. Për qa u kles. Qa të mërë? Dë martohesh e mua. Lopa, more! Që është të bërë i lopa? Po, së rri, përë. Si më të rri, hajtë, dilë për barë. Hajtëni. Mos, o quna, më surrini, më quna, më surrini. Sa i bëti? Më kam për trafërën, po, hajtë. Hajtë flinë gjumë, hajtë flinë gjumë. Hajtë sigurët. Hajtë flinë gjumë, hajtë flinë gjumë. O, kles. O, lale. A e dini Wardenin? O, qa shpele, onona. Tho ka dalë tashi, se kam pa shumë video në YouTube që... Thonë që ka dalë Wardenin. Pra si që thash, Wardeni që ndron diku fshehur bashk me këmallin edhe shrekun. Po me Beatrix, apo së është ka lidhja. Ra shumë fund fare ato. Holy shit, ku shvojt e tjere? Ore, që po tjere? Ko vajt Renisi ati posht? Aja, si do gjejmë Wardeni. Haba, që ba, mirë. Pa që do gjejmë Wardeni? Po më lejmë pëndime, o qënë. O, lale, o, lale, kujtes, ore. Ja futa Renit shpullë. Per Andori Kusko. O quna, kam gjithë derin këto. I shala, o kles, shpet, o kles, se kam gjithë derin këto, brus, kam si e marrë. Unë derin. Unë derin. Hajde, kles. O kles, po shko ndërtoja të mërë. O kles, shko ndërtoja të mërë, burë. Gjithë i qa, peshku, nu e burë. Ate, shpatë. Rëfsh. O plek, për i pulle, burë. O pëtër. E pra, për i pulle. Për i pulle, jamone. Unë e i pulle gjys. Kam pa një ishu, kam pa një tok nëjër, përë. Ke pa tok nëjër? Qa është të nëllë? Illuminati confirm. Ha? Wow!
What shot trampoline po. Por ani s'rrimon shumë kështu. Dallë shoqsa është pjella mërë bu. Me mamete apo jo ska li. Po flak. Oj! Okej, okay, jena mirë. Jo jo, hidhuren. Hidhuren. Po mos ja fut kot. Kush më gjyti? Po shpatë mërë. Po flak, imagjino, jena në kërkim të Wardenit, ë? Kërkoni për Wardenit, do ta fusim video. Reni. Kisha të provua, bo me gjyri. Po quna, mushe një me dorë qa. Po plak, dhe me gjithë uardin i në plak. Ndërto, ndërto, po ndërto mërë pas. Si më vrau. Zotin. O ljale, isha në katë dytë më vrau zotin. Zotin, ashtu i vlogi. Oje, në pështu me ti? Në pështu. Mas! Oj, oj! Ja, burë, që punë e ka kush me përkeksin të atë. Isha, marrë një isë diamonds. Sa? Të ekvi bërë. O, diamante! A, më të ke të mi, për i, mos i merë. Creeper, creeper. O, plak, creeper, o, plak. O, plak, që ka në mu mërë që? Plale, si ka mundësi, ka kash shumë zombi në... Pa jem një përkeksin të atë. Mos, më bravo. Për ta mushe me torsh, o, plak. Po, mushe, mushe me torsh. Mos bëhen një spawn mo. Po, bra, a ta mushim krejt me torqa e s'na vinë mo, a kupto? Po, ose do ikim me gjet atë mollin. Po, u plak në gjunjoni. O, pëdoll, o, pëdoll! Po, sërë në gjithë të një, që do bëni qatë. Si i pasu në plak? Kam 5 diamante. Një e pa të gjerë diamante të mija. Po, bra, në e pa të s'ke nga gjetë sa borgë. O, Kles, ku e pe diamantin më, Kles? Pik, diamante të shumë, s'tash? Otar, shift otar, se më duk se që por ato nuk pëllqen të rënda filjet. Hajtë të shi shife, se i më kam batu. Do bëjmë këto, për si thonë, ferm, po do bëjmë ferm se na duhet kasht për me mbletë. Ose, ose më mirë, hajtë e flenjër, hajtë e flenjër. Ose, punoni ju se unë për flenjë. A ti i marove këto? Ashtë në një këtë, dhe hajtë e vedi. Ja, man tjetë e këtu tërë. Të pash. Diamant tjetër këtu poshtë tërk. Tjetër këtu poshtë tërk. T'lest, ja kam një. O mbrau, mbrau prat zot, t'lest. Për zdojnë e da. O plak, më thyrën që ose të me vdek o plak, se bëj gati 5.000 lek në se rrët. O bo kreq. Diamant e da ti poshtë. O prapo, t'lash më në. Prit, prit, bo një kujtës. Bo një kujtës, ore njës ku je mor burë? Diamant tërk, o do gërmaj këshu atër me dorë. Qa dhu mërë rrët, se nuk e mërë do të kles? Po mërë pëdat, po që se ka dalë ledion? O kles, mërë se në e prisë mërë rrët. O pëdat, o pëdat! Ku jeni, ku jeni? Po jua, dojtë masi i pro nga jatë. Ti e bo në atë pona, po. Na falë, po. Se zdu me marë full damage. Ku? Te dje... O ljale, të shrash poshtë, të plek. Diamantire. Nja pritë se përshkojën, po. Diamantire, oren, këtë shku mërën. Dërvdisha. U që 5 copë këtu atëll për zdojtë. Qare? 3 a 4, harë e shqip. Ku i kemë në plek, pëse e durej? Ku i kemë në plek? O skus. Ej! Renis, merë haku në tim, Renis. Ne mund t'ja dalim. Renis, mëse ne mërë burë. U prit pas nga më gëtru shpedur. Po, se, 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 skull, re. Ej, babajgjesh! Ka përëm! Se jem këtu! Nona e, bravo Lale! Këtë jam mërë diamantet e dyve të! Renis, Renis. Jo. Shkom blje dhe e kërkles, se na duhet përmbëroj. Renis, si zgjona cipër, unë do mbles. U, kall! Renis. Po. Shtriu mërë! Qa se stonë të mbihesh, ve. Po shtriu mërë! Unë po marë fara, klesa do e bëjmë bukur fara, frate. Ashtë një lama këtu, po si merët lama? A i hipi do t'hipër? Hipa! I hipe lame se... Okej, bravo. Po bëllë plak se a i shkena në shkët. A se kena bo super o bu? Qa për bo në shkët? Pa ka, qa fleti? O kles, do bëj këshu që të arrisim shpet. Do bëj ple ka emre kjo, qa ke emre? Ple. Okej. Ple. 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 O kles, po ma e mund kashtër, a plek? Këtu? Lej, lej, se ka marrë dy kashtë tira, pa ha. Për jo, po s'kam si ishtoj këtë, se janë gjysë mak. E, për qesh një qika, për veja rranë. Po s'pa në... Po s'kabin në... Si këto, si ke gardin të qesë tim? Oren, hajde pa këtu, oren.
A tu je i sigur që s'pikon kjo shpia, shi me qi? Të një sajtë unë? Ma e ndorë këtë kashtën? Ma e ndorë? O, me... Ma e ndorë? Po plak, po ja afroj ju... Ma e ndorë? E ato e ma e ndorë? Po... Këtë të shëf? Ato e re, bro. Oren! Oren, e shpritë se do të sirdhim, që e të bëhë kjesë? Po plak, se më duke se pash lopëni. U, lopë edhe dele, lopë edhe dele edhe një derë ati pështë. Ajde meri një këto lopë dhe dele, të quna. Edhe klesë. Klesë ti ke lopëa? O klesë, pës në abone ka është tjetër ti o klesë? Ui, o quna kam gjithë, kam gjithë bletë. Je gjithë bletë? O. Dhe se ato ta... A e shi vëgjë. O, gjitha pink ship. Që e gjithë? O plak, kina ngellë pa hongë, më bu. A do me hongër ti tëtë? Këto kashtët, pritë mërë që ja japim kashtën këtyre të shtohen, të bëjnë ne i bebë. Bëni ne i bebë shpejtë shpejtë. Jo, plak, se dikur largë, në shkretë të tirë. Jo, si që e ka oqean komplet. Mund të gjimë, mund të gjimë. Në të bësh, në kemi në shkretë të tirë në këtu. Mund të gjimë uarë dhe njërë në nga. Ju, mërë lallë, sa o shpejtë. Quna e goca këtu do e bëjmë, episodin tjetër do futin aktu se mund të gjejmë wardenin. Mund të gjejmë wardenin për binqin e Minecraftet. Si një drujo quna, të bëjmë qik mishtë, kena ngell edhe pa shpita. O zot, na umi shpia më plak, what? Pritë se instiket e mija si një pro player do na qojnë të... Gjetë ujërderin o plak, o plak, duhet me gjetë ujërderin. Ta shaj... Uardin, opa. Uardin. Aj, flini gjumë, flini gjumë, flini gjumë. Flini gjumë, mërë. A do një ushime. O plak, kena ngell pa ushime, mërë, unë do s'kush këtë peshkon. Kam vetëm steks me... Qa është kjo këtu, o plak? Qa është? Ku t'i ka vë blu t'i këtu? Mërëte? Këpa që në shpesit të këtë përqyve kë video që bom me nisin me klestin edhe me mua. What the fuck? Në qësë kë ka përqyve bo nisa më shumë like, nisa më shumë subscribe, që do një me thonë në cunaj? Për nisin mi episodi tjetër. Qijemi? Që për video tjetër. Video tjetër.